Gjatë ditës së dytë të vizitës së tij në Athinë, kryeministri Nano është takuar me presidentin grek Konstantinos Stefanopoulos. Nano shpreu vlerësimet për kontributin e Zotit Stefanopoulos gjatë detyrës në postin e presidentit grek për forcimin e marrëdhënieve të miqësisë dhe bashkëpunimit mes dy vendeve fqinj, si dhe mbështetjen e Shqipërisë në rrugën drejt integrimit euroatlantik. Nga ana e tij, presidenti grek tha se Shqipëria ka bërë një progres të paimagjinueshëm, krahasuar me disa vite më parë, ku ai vetë ka qenë në Shqipëri. Zoti Stefanopulës vlerësoj zgjedin e presidentit të Rik Greg Papuljas dhe shpreu besimin sa i do të kontriboj në mardhënjën të mira mes dy vendeve. Kryeministri Nano vlerësoj gjithashtu që ndrimin e qeverisë greke në normalizimin e emigrantëve shqiptar, si dhe kontributin e mëtejshëm në këtë drejtim. Presidenti Stefanopulos vlerësoj hapat që e bërë nga qeveria shqiptare në respektimin e të drejtave të minoritetit në Shqipri, Ndërsa duke u ndalur në zhvillimet rajonale, bashkëbiseduesit ndan të njëjtin mendim se ardhmja e Kosovës dhe të gjithë rajonit është integrimi i ti tij në strukturat europiane.